Albani i specializuar për komunikim dhe marrëdhënie me publikun, ka jetuar me shenjën e kuqe që nga lindja. Sa janë të shprehura në popullat shenjët e kuqe nga lindja, të njohura si port wine strain. Tek Albani, pas analizës së fytyrës, e pam që lezionin e ka kryesisht në anën e djathtë. A kanë shërim? Sa pengojnë në jetën e përditshme? A shoh njëra lëkurën me që pas ka dritë mirë kjo? A ka rreziqe nëse largohen? Tema në këtë epizod të dokumentarit estetik do të jetë goditja me laser në shenjën e Albanit.